Okay. Sara, siç e dhe ndoqe, ju të dy keni shprehur simpatikash njëri tjetrit, mirëpo, një pjesë e shtëpisë aty nuk beson në qëllimet e tua të sinqerta. Shumë ose disa prej tyre e lidhin me nominimin, diçka që dhe ti vet e the që nuk të pëlqen. Kur shikon pjesëtarët e tjerë të shtëpisë që shprehen në këtë mënyrë, çfarë të vjen të thuash? Atëherë Ledion, në këtë shtëpi janë dyshuar shumë njerëz, por që sot janë me fëmijë dhe janë të martuar. Një. E dyta, nuk më intereson zero se çfarë mendojnë banorët. Zero. Asnjëri prej tyre dhe ata që je më afër? Ato janë punë të tjera. Por, sa i përket marrëdhënies time me Bardhin, nuk më pëlqen që flasin njerëz të cilët nuk janë ulur asnjëherë të bëjnë bisedë me mua. Të diskutojnë besnikrinë time njerëz që nuk kanë kërkuar një bisedë me mua. Më thënë, unë jam realisht e prekur nga kjo gjëra, tani se... Për kë e ke? Artën, unë jam ulur kur me Artën. Dhe Arta diskuton besnikrinë time. Nuk dua debat me Artën. Si e ul kur me mu, edhe ki jep deklarata gjatë krej kohës për mu. Çfarë lidhje ke ti me Bardhin? E kom pa që, do më thënë, ti dhe realiteti jeni krejt kunder. Mirë, shumë e thashë të theme. Edhe ki gjetë momentin... Bashkë në nominime, ki gjetë momentin me u afru më afër me Bardhin. Unë nuk besoj ty edhe vazhdoj me kun me atë që ndrymë. Nuk me intereson, me gjithë respektin. Që do qoftë, asë ti nuk janë me kërku asë njëherë falje për deklarata që ki bu për mu. Kam Arthur e ju e keni marrë. Me mu, kështë që... Kam Arthur e ti e ke marrë si... Nuk kun e jamja me artë ti, po kun e jotja me artë unë edhe me thunë... Për një vinin e debatit tem, me ardhë me thunë, me full me mu, edhe të kisha të regu që fa nivellit të debatit muj me bo, sës muj me bo, mirë po, nuk i ardhë asë njëherë, edhe nuk i kom di une nevojen me ardhë me full me ty, për diçka që ti mund kjo fëndu, se cilën herë, sepse, Sara, unë të kom gjindë në momentin e parë kërë jëndi keqë, një marrë të ti edhe ki thonë, atë kom bërgjë diçka, të kom bërgjë në ty, se më qëndrove ofër, të kom thonë, së më ki bërgjë kur gjo, se nuk e buna me tendenës, vesë qëndrove ofër. Mirë për mandej, e kom pa që i manipulon shumë situata, mirë shumë të ashtë të me, për shembul, jim kon jashtë, edhe the, kom gucin shumë gocat për Bardhin, thash, jo gocat po fationi. Ok, erdha këtu mrena edhe pash Bardhin aty edhe thash para Bardhit, jo me më nxon mu në ngusht, për shambull në një moment caktum, me më vetë pytje që se disha asë për qëka i kam i vetë atë pytje. Unë mendoj që kjo është totalisht tjetër tem dhe Arta mua më ka në shtëpi 7 ditë javës dhe flet vetëm në prime. Iku kjo. E dyta, si që unë e ka mërë, si që ajo e ka derë në hapur, si që unë e pas kam derë në hapur të ka jo dhe ka pasur të kun. Komunikimi duhet jetë ndërsilë. Ti e duk në orë të unë, ti ki pas probleme me mund ka gjithë kohës. Qka për ty, motër, unë nuk ndje me detyruar të vi. E treta, nuk me intereson asë një mendim i cili vjen nga jashtë. Këtu janë sakatuar, bërëndryshim, unë e përndryshim, unë e përndryshim, një se jo, nuk të lejo, unë e përndryshim, i kom thonë, dhe më thonë, je jashtë teme, unë se kom përdora fjallë Bardhin, Bardhit i kom thonë, unë me të që ka që të respektojnë ndjenjen, mirë për nuk e besojnë ndjenja të solës, një pra të shi, e katërta, këtu janë sakatuar goca, ndërko që unë, asë nuk kam deklaruar diçka për këtë djallë, mu thjesht po rri. Dhe dëgjoj njërës që thonë, jeni marrëdhënie. Jo, kur të mbaroj unë. Jo, nuk e kam qef Bardhin. Kur të mbaroj unë. Po, një minut, që e kam thjesht mik. Kur të mbaroj unë. Nuk me intereson në kuptimin e mirë, sepse... E para punës, e vutëre në klip që asë kur s'ka ardhër të më thoi mua po se kur tjetë fake nga ana e Bardhit, e iku kjo. Sepse nuk eksiston. Ne të gjithë nuk kemi pasur në basë prajmit. Bardhi është shumë i qintër. Bardhi është shumë i famshëm dhe unë tani që jam në Big Brother VIP, kam nevoj për Bardhi për të bërë me e famshme. Nëjse. Nuk me ndonë. E more të janë në mashtruese për një arsye. Nuk kemi ndonë të një njeri, e me ndonë shumë. Kemi arsye të gjithë. Nuk me intereson. Këtu janë sakatuar goca Ledion të cilat sot janë edhe 7 zanë dhe edhe kur janë 7 zanë dhe shohet. E thej njëherë, ma. Pasta, orë, dërkoj që unë kam...
njohje me këtë djalin, dëgjoj në përcepa. Unë e kam parashikuar që këtu do jeti njëri përveç kësaj. Prom ta Marinesh kur i ka Rusia e Bardhit, që do më thonë? Se në fillim Sara për i Bardhit para meje ke... Sepse ta është 19 vjeç, ua përte, se arsë është 19 vjeç, moj, është 26. Po e ke zvogluar, ke ofenduar për para meje, po e unë smerë me këtë. A më të është 19 vjeç, është 26, kjo është fëmija i. Më thalë është 19 vjeç, Ledion, ndërkohë, djali është 26. A ty ke një djali? Po mjaftë pra se latë në po s'ka mosh dashuria me dëmër. E pritej mbardhin të gjithë pandaj. Unë po ja si ka punon të gjithë jena të vërteta provoje. Ja, provoje. Edhe kime e bën. Na dëgjojnë pa mbardhin. Respektojnë gjenia. Mirë, po nuk e besojnë gjenia të Sorës. Kaç. Bardhi. Përzihet. O Simone Bardhi, ti nuk thua asnjë gjë dhe 20 vajza që gjugjugju me njëra tjetrën. Isha të prit rodhën se e poshë gjatë gjithë javës që kanë full gjitha, vajzat dhe disa pequnat. Pavarësisht ajo është punë e me individuale dhe i këmë thonë e Sorës që ajo është diçka tjetër. Edhe që tash vrapun krejt me full para meje, para se me dhonë unë e mendimin, po s'ka problem, falimderi shumë, se cilit që jeni për kujdes, se seriosisht e vlerësoj, se shumicën për juve dhe i kam miq, edhe nëse si kam miq, e vlerësoj që të kush që ma ka dhonë një mendim, sinqeresht për thëmë. Tjetra është që unë e me Sorën kena nejë gjithë dit e kena pas një afirmitet që më nështë adhu po. Ditën e parë. Po, pej ditës parë. Edhe nuk besoj asë 1% që është punë në nominimit. Ok, ka dy njerëz aty që ti ke pak më afër për shkak edhe të njohjeve edhe punëve nga jashtë. Njëri është Meritoni dhe tjetri dhe tjetra është Arta. Do me thënë, në momentin që Arta ty të thotë që shiko, mos i shumë naiv, ki parasysh që mund të jetë edhe një lëvizje e Sarës për tu faktorizuar duke u lidhur me një artist shumë të famë shumë aty brënda dhe ti i ke dhe ndorën, pra në një kuptim pak dakord me të në atë moment të pak të në keqën, apo jo? Ajo ke që unë e thash edhe ma heret, ja u vlerësoj mendimin se cilit prej banur dhe këto. Por nuk stepesh nga mendimi i asnjërit prej atyre që dëgjove në klip, po? Po thjesht se unë e kam mendimin të emë dhe shabë vynë mu me bindë olëse nëse merin. Edhe unë i këmë thonë Bardhit nëse i kinë djenjat e vërteta e respektoj, se besoj në gjykimin tënë. Unë i këmë thonë që ka kom unë e mesaren s'ka lidhje me ty edhe që ka kime vendosë ti me bu mesaren në vazhdim. Por, këmë thonë që unë nuk ja besoj në djenjat e Sorës ndaj Bardhit, ka që punë. Prapë se prapë, jo njihemi se ki kalzu mjaftu shumë javën e kalume. Po, ajo është situatë personale me këta si mund të futë është ti të kjo. Bardhit, qka kiti me to, është punë e jotja, unë aty nuk du mu përzi edhe kaqë. Eriola, doja të dëgjoja pak të. Unë i njo të dy, Sarën pak më pak, edhe Bardhin e kam mik dhe nga jashtë, dhe unë jam shumë koherente ndaj asaj që kam thënë në klip, ua kam thënë dhe për balë, që i thash Sarës në mënyrë kërcënuse zbutëse, që shpresoj të jesh reale me Bardhin, ndryshe ke punë me mua. Ajo që vura e unë, ajo që vura... Mos më ndërprit, se s'më letë të ndërpres. Atëherë, po thoja Ledion, që unë i kam thënë Bardhit, që shpresoj të jetë reale me ty, sepse do kesh punë me mua, si që të se ka më përpara, sepse unë nuk e shofë shumë reale Sarën. Nga ana tjetër, ne po i themi gjithë që është për nominim. Edhe nëse kjo Sara e ka përdorur për nominim, normalisht dhe do vazhdoj të qëndroj në shtëpi, do vazhdoj të apërdori se s'mund dali blof nëse nuk është reale. Jeni shumë të zgjuar. Nëse nuk është, nuk po them, nëse nuk është reale. Pa dashur të hy në gjyra tjera që i dim unë dhe ti, se zdua ti cek, jo, futemi në jashtë, rinë të tutane, përlem gjëra atmos. Po jo jashtë, a mund të flasë pa ndërprerë, a mund të flasë pa ndërprerë. Pa tjetër. Falimin der, gjëra në sensin lidhje me Bardhin,
që i diskutuam pak më përpara se të hynin diçka të lënta për fat. Un kam qenë që ditën e parë që Bardhi me Sarën që kanë parë atë lloj flirti dhe atë lloj shkëmbimi dhe un kam qenë ai person që i kam ngacmuar gjithmonë pa qenë Sara në nominim. Dhe un e gacmoj gjithmonë i thoj edhe për moshën, po sikur ti jet 26, çfarë do të ndryshoj te ty? Sepse shikoja që këta gacmoheshin në mënyrë shumë të madhe dhe shikoj realisht e shikoj atë situatën që nuk është se ka ndikuar Sara ka ndikuar në nominimin, se edhe pa që nominim ata arrinin gjatë ditës bashkë. Jo, dhe unë besoj shumë te ajo çështje dhe i them në momentin që ata e japin një start kësaj gjë, do të ndini një palë atlete sepse kam qenë unë ai që kam shtyrë. Okej. Lediona. Lediona më dëgjon. Lediona. Ka qenë një e bukur për Belulin, kështu që. A është Lediona? Po këtu jam. Çfarë bën? Po flej gjumë. Jo, po dëgjoja gazën se po flisë. Okej. Unë e kam thënë edhe në dhomë rrëfimeve që e shof nga ana e Sarës që po përdoret Bardhi, ndërsa për Bardhi nuk di çfarë të them edhe nëse është diçka e vërtet, qofshin të lumtur. Dhe një fjalë ime që mund të ndërprer. Po pse mendon që mund të jetë? Unë as nuk rri me këtë gjatë ditës mo Ledion. Sepse ne shohim se kanë nisur. Të gjithë ata që flasin nuk rri me këtë gjatë ditës siguri jo Sarë lidhje me Bardhin. Po jo, s'më njihni mo çe ka. Ju lutem, një moment, vajza. Sara, ju lutem. Një moment, atëhere. Kini parasysh, Sara, unë e kuptova qëndrimin tënd që ty nuk ti intereson për opinionin e askujt aty brenda. Problemi është që kjo e kuptova. Kjo çështje është shumë individuale. Por ki parasysh, Sara, nuk më intereson se çfarë mendon ti për këtë çështje. Nuk e kuptoj sepse duhet të ri përsëris emrin tënd disa herë, atëherë. Unë e kuptoj që ty nuk të intereson për opinionin e askujt aty brenda. Çështja është që kjo është një shfaqje televizive dhe ka miliona shqiptarë që ju shohin dhe duan të kuptojnë se Lediona mendon që ti e ke të qasje jo të ndjerë, por e ke një qasje të kalkuluar, a mund ta pyes Ledionën pse e mendon këtë? Faleminderit. Po Lediona. E kam nisur fillimisht me Gabrielën, nuk u sa thua më. O, do të dëgjojmë Ledionën. Më pas. Ajo ishte ti. Një sekond. Më pas me Alpion, u largu Alpio dhe kaloi tek Bardhi, kaq. Moj ti ka. Ç'a lidhje ka me Gabrielën? O, zëtri, qa ka mund me ty? Një sekund, qa lidhje ka mund me ty? Ku ka flirtuar unë me ty? Gjojnë janë, gjojnë, me qëtësi, me qëtësi të flasë. Dollëm, folëm për diçka... Dhe ti më thej që më kisha shef, po? A do flasin, me respekt apo jo, folëm aty, unë s'kam thonë asë i gjojnë herë. Po, je me kamera, mam, se ati kim dhëmë trëfimit, të gjojnë shemrin të... Qëtësovë, me flasim njerë unë njerë ti, qëtësovë. Folëm aty, s'kam thonë për 4 dita, asë për qima, asë i gjojnë. Pse shikon gazën? Edhe. Se e kam ndarë me të këtë muhabet. Unë e kapa si gjithë lojën tonë si ishe, nuk ra shpesh, e kupton? Pastaj shkove te Alfio, pastaj. Okej, edhe neve prandaj e sugjerojmë. Do doja të dëgjoja edhe pak Alfion që e kam në studio. Alfio. Ani. Unë mendoj që Bardhi ka një përqim të pastër kundrejt Sarës. Për Sarë nuk do e vija dorën zjarë. Edhe mund të përbërë. Po, a është kjo gjëja që thonë një pjesë aty brënda që ti ke qënë një herë, do me, që ka pasur një herë një afrimitet të Sarës me Gabrielen, pastaj me ty, Ka do një problematik me Gabrielen, po që me mu kemi pas një afrim si shok më shumë, se pak në nga në ime s'ka pasur si dhe interesi, po që mendoj që edhe mund tjetë kjo mundësia që po përdor pak. Arbër. Alpio, e the ti u vullosë, vla. Po gjithë për... Dako, po për... Dijojnë pak Arbërin, dijojnë pak Arbërin, një lutë. Tani, kusht ka... Qa ka për mund të në herë në gjërë? Lediona, unë për tasë me Gabrielën, jo me ty. A vere. Flasë me ty fare. Banor! Banor! Ju lutëm. Kjo është java ime e dytë në këtë show, dhe për vetëm 2 javë nuk e disa herë më është dashur të bëj mësuesin e fillores. Do me thënë është absurde
që ju nuk keni decencën, kulturën, edukatën që të dëgjoni atë njeriun i cili për fatin tuaj të keq është vendosur të moderoj këtë program. Nëse ne kemi mirësin, durimin, kënaqësin të dëgjojmë juve që flisni dhe argumentoni, do doja t'ju kërkoja edhe na jepni mbrapsht. Ju falenderojmë. Arber. Dion, tani gjëja e parë që nuk bie dakord unë është që vajzat brenda shtëpisë e trajtojnë bardhin sikur bardhi sapo doli nga shpella. Faleminderit. Është njohur me po njihet me një vajzë dhe edhe sikur pretendimet e tyre, domethënë të jenë të vërteta, gjë që nuk mund ta vërtetojmë sot, por të vërtetohet me kalimin e kohës. Edhe pse unë kam parë materiale që bardhi dhe Sara kanë komunikuar me njëri tjetrin dhe kanë pasur një lloj flirti që përpara këtij nominimi. Pra nuk mund ta lidh me nominimin. Por tendenca që edhe në raportet miqësore që mund të kenë me Bardhin, indirekt mua më bën të kuptojnë që fyen dhe Bardhin, sepse Bardhi është i djali i rritur. Faleminderit. Mund të jetë sigurisht mund të jetë djali i sinqert, por nuk mund ta trajtojmë në këtë formë, sigur ka ardhur një pirate me një anije për të grabitur Bardhin. Pra, miqësisht, unë do më kuptoja që vajzat që kanë miqësi apo dhe meritoni që kanë miqësi me Bardhin, me shumë, sepse duket që ai ka pëlqim. Për të vajzë. Kështu që me pak delikatesë kur i flet, domethënë mos jemi aq të presa siç është Arta, se Arta, më fal. Arta më tremi mu, jo më Bardhi. Ori. Ori. Nuk e di pse unë nuk u trëmba nga Arta. Sidomos pas e kam dëgjuar duke kënduar, se realisht pëlqen shumë. E kuptoj këtë protektivitetin që gjitha vajzat kanë sidomos ndaj Bardhit, se nuk është e shpesh që çosh DMC-a i që janë edhe të njohur edhe me karrierë edhe në showbiz. Edhe shumë të ëmbël edhe me këmbë në tokë do shtoja. Një djalë special. Por, i vetmi koment që dua të bëj dhe unë do jem gjithmonë pro romanca dhe jam shumë dakord me Sarën që s'ka pse i jep llogari kërkujt të dashurohet me këtë doj, ta e përjetoj si të doj pa diskutim. Por mendoj dhe kam një pyetje ose kam një opinion që do doja ta shpreha si pyetje për Sarën. Sigurisht. Mua më shqetëson, po ty të shqetëson që e gjithë shtëpia nuk të beson edhe të ka vënë në një farë mënyrë me shpatulla pas murit. Jo vetëm për marrëdhënien tënde me Bardhin, po për gjithçka po ndodh aty, sepse të gjithë ju shohim 24 orë. Ata ju ndjen pak më afër, ju e ndjeni njëri tjetrin pak më afër. A nuk mendon që duhet t'ia drejtosh ndonjëherë pyetjen dhe vetes tënde për atë çfarë ti ndjen, për atë çfarë ti dërgon si sinjal, për atë çfarë ti komunikon, për mënyrën si e komunikon, mos ndoshta e gjithë bota kundra teje është e keq kuptuar. Ka një arsye, je duke thënë. Atëherë, Ori, unë e kam kthyer këtë përgjigje kur ne kemi qenë duke dhënë deklarata të nominuarat përpara gjithë banorëve të tjerë, që edhe nëse do dilja sot pengu më i madh, do ishte vetëm që jam keq kuptuar si njeri dhe nuk më është lënë as rasti të vërtetoj të kundërtën. Ja vetëm një moment, të lutem Ori ta përfundoj. Jo, të lutem se ta përfundoj se tek pyetja ja më qartë, jam më qartë deri ku do shkosh. Okej. Të lutem. Çdo ditë 24 orë me 400 kamera, 500 mikrofon, çfarë shansi do? A varet se na e bëre Big Brother jashtëkohësore, 100 kemi, 100. Çfarë shansi do? Nuk është se kur e do shansi, në një transmetim, dy kanale, në Prime, kur e do shansin? Ori, unë specifikisht akoma nuk kam kuptuar skemën e madhe të mashtrimit që kam bërë, dhe e dyta, në qoftë se janë kish kuptuar mirësjelljet e mia me të paktën personazhe të caktuar të shtëpisë siç u sqarua Heidi ndaj Fationit, dua vetëm një shans të sqaroj këtu Gabrielen, të ndaj të cilit nuk kam pasur kur dhe s'do kem kur interes dhe nuk më tërhesi mashkull në asnjë kuptim.
Po, ti dukesh nga mënyra si flet vëlla. Po të them si njëri, ne diskutuam aty shumë bukur bashkë, zgjidhëm ti vazhdon pra mbrapa. Por nuk ka funksionuar, ndërsa me këtë djalin këtu nuk kam qef ta komentoj kaq sa duan këta ta komentojnë. Jam në njohje sipër dhe nuk më intereson. Nëse këta duan të mendojnë që un jam mashtruese për gjërat e tjera, le ta mendojnë. Kjo gjëja është shumë personale dhe e kuptoj që jam me kamera, kam një detyrë për të kthyer përgjigje për atë që ndjej. Por, po ashtu kanë dhe këta detyrë morale ose ta ndjejnë pak njerëzore gjën që t'i japin një shans dhe jo ta marrin tjetrin dhe t'i thonë mos. Unë e respektoj që këta t'i japin një mendim, por jo t'i thonë mos, ose jo, po të përdojnë. E kuptoj një... Jo, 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 d'akord, jo, nuk ka nevoj, nuk ka nevoj, jo, da, e kuptuam. Atere, si, Bardi, nëse të vjen frymëzimi këtë periudhë, thjesht na thuaj, ok? Se mund të kemi në një betohem 3, 4, 5. Do flasun me vllajin e madh, do i them, a mund të qojmë një mikrofon, a mund të qojmë një laptop? Vetëm na thuaj, ok? Ledion, faleminderit shumë edhe deshta me të përgjigjesh të pyetja më herët që më tha pse s'po flet, se po flasin shumë për njerëz. Ishte batut, më batut. Po, edhe ju kisha lut nëse ka mundësi të ndëgjojmë njëri tjetrin. A sikur të kishim ca si ty o Bardhi, do ishte shumë mirë. Megjithatë, mos harro Bardhi që aty çdo gjë është e zjarrtë dhe kur flasin të gjithë njerëzit flasin sepse duan të dëgjohen dhe duan të japin mendimin e tyre dhe mirë bëjnë. Kështu që mos, domethënë do mundohemi edhe ne të ruajmë një çik qetësinë, mirë po ki parasysh që kur ke pasion, flet edhe mbi njëri tjetrin edhe ngre zërin ndonjëherë, okay? Tani që t'ja u lehtësojmë pak të momentin e diskutimit të madh, do doja që të gjithë siç jeni të shkoni në dhomën e surprizave. Shpejt, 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 se kemi një surprizë për të gjithë. Me entuziazëm, Meri, me entuziazëm, Meri. Bravo, bravo, Lisi, ai është shpirti. Ata që kanë flokë të ecin për para. Si që shikoni, Eni Gjigjo ka sjell disa dhurata që ju të gjithë të përjetoni një eksperiencë unike të kujdesit të flokëve. Faleminderit salonit Eni Gjigjo që ofron trendet më të fundit për një pamje të përkryer. Shtu që ti merrni ato produktet edhe të vazhdoni të dukeni të bukurit e dheut. Eni Gjigjo na ka sjell një gjë apo? Vetëm atyre brenda. Sunt rar.